Eduan të vdekur, kush është bodyguard i plagosur që i ka shpëtuar tre atentateve? Një bodyguard u plagos gjatorve të para të mëngjesit, një ditë më parë në Saran, duke alarmuar policinë e qytetit bregdetar, e cila ka shpallur në kërkim dhe autorin dyshuar të këtij atentati. Mësohet se objektivi ishte bodyguardi me origjinë nga Vlora, Arlin Dulushi, i cili është përfshirë në një vrasje në vitin 2015. Në këtë periudhë, kushuriri i tij, Vis Lulushi, vrau me armë zjarri dy të rinj në Vlorë. Ngjarja e rënë ndodhi në 2 janar të vitit 2015. 21 vjeçaria Paula Bisha dhe kushuriri i saj, Parit Velaj, 28 vjeç, u ekzekutuan pikërisht nga Ervis Lulushi, pasi ky i fundit i kishte kërkuar vajzës që të rilidheshin bashk. Në atë kohë policia shoqëroi Arlin Lulushin, i cili u akuzua si bashkëpunëtor i kushuririt të tij Ervis Lulushit, por Lulushi u lirua për mungesë provash. Ky i djeshmi është atentati i tretë që i bëhet Lulushit pas dy të parëve, të cilve i ka shpëtuar. Ai u plagos një vit më parë në një pikë bastesh në shkurt të vitit 2017, duke u shmangur plumbave. Ndërsa ndaj tij është qelluar dhe në dhjetor të vitit 2016. Lulushi ka marrë dy plumba mëngjesin e djeshëm, por ndodhet jashtë rrezikut për jetën në spitalin e traumës.